Rreth 100 banor në rrugën Adze Valentini në lagjen tre herojnë në qytetin e Shkodrës u duhet të përballen çdo ditë me gropat e mbushura me ujë për shkak të mungesës së infrastrukturës rrugore. Edhe pse gjatë viteve institucionet përgjegjëse kanë vënë në zbatim projekte për asfaltimin e të gjitha rrugëve në këtë lagje, një gjë e tillë nuk ka ndodhur me rrugën Adze Valentini me gjatësi rreth 100 metër. I kjo rrugë nuk bën më, ka gropa shumë. Dimnit s'ka lohet për ujit, verë s'ka pluhën. Ka pas shi, po shihen gropat vedit. Koha ka arë ka herë, për kush me ba. Ba shi e s'ka fundit, që vërja s'ni mund. Rruga është në gjenje shumë keqe, belet pak të në mi lët vjetë ishtë ashtë të të. Të sa kura koha fushatave, jo për ishtërojmë, jo në vështërojmë për punë të fmive, që këtu vjene batë ujë sa dhe në gju me qizme me kalu, o, zote e bafë mirë, në mund shumë me në bafë mirë, për 100 metra ka metë, për e këto dhe atje pa ashtru. Taksa pak i regullë dhe i paguin për shdo mujë, taksa edhe kur dhe funi, asë i sen, asë një kosha për me tretë plenë, dhe që në duhet bele 500 metra me shku me tretë plenët. Më shirë të fatit, po që mund me votu, që të votujmë? Kusht në animon, kusht në apën, në rrugonë punë të matë mira, e apën votët. Mungesa e infrastrukturës rrugore në rrugën Adze Valentini vazhdon të jetë ndër problematikat më të mëdha, ndërkohë që edhe pse taksa pagues të rregullt, banorëve në këtë zonë refuzohet shërbimi nga institucionet përgjegjëse.